U kthehemi informacioneve në vend, punëtorët e administratës tatimore të Kosovës kanë ndërprerë shërbimet për tatimpaguesit në të gjitha regionet për një orë. Ata përmes kësaj greve kanë shprehur pakënaqësi për siç thanë ata, neglizhencën që ekzekutivi ka pasur për ATK-n. Pas përfundimit të greves, punëtorët i kanë dhënë ultimatum një javë qeverisë për plotësimin e kërkesave të tyre. Në të kundërtën, kanë paralajmëruar se do të futen në grevë të përgjithshme. Punëtorët e administratës tatimore të Kosovës kanë pezulluar sot të gjitha shërbimet për një orë, derisa kanë paralajmëruar grevë të përgjithshme nëse ekzekutivi nuk i merr parasysh kërkesat e tyre. Ka 2 muaj që kemi bërë kërkesë për takim edhe nuk kemi ftuar. Presim që gjatë kësaj jave të kemi një reflektim dhe të na ftojnë në takim që t'i diskutojmë kërkesat tona dhe të arrim në një marrëveshje që të realizohen këto kërkesa që besoj janë të logjikshme dhe janë ligjore për gjithë. Në qovë se deri me datë 27, që kemi prononcu edhe në njëftimin para prak, nuk kemi një reagim ose një ftesë për takim në realizim tyre kërkesave, atëheri gjithë stafi administratës tatimore do të hyjë në grevë të përgjithshme duke i bërë shish gjitha regionet me orar të plot. Bajraj në konferencën për media shpalosi kërkesat e punëtorve të ATK-s, ku si më të rëndësishmën rënditin ndryrimin e statusit të kësaj agjencie. Kërkesë kryesore e stafit apo administratës tatimore është ndryrimi statusit të administratës tatimore, cila aktualisht është një agjension ekzekutiv, dhe kërkojmë që të propozohet në kuvend që të ndrohet dhe të kalohet në agjension të pavarur. Ndër kërkesat tjera të punëtorve të ATK-s janë krijimi i vendeve të punës, kompenzimet e shpenzimeve, përfshirja e gjithë stafit në pakon fiskale e të tjera.